kantore saj, kroz tek zonë, në gol! Realizohet! Regjistrohu! Vjen krosimi, topi që mbetet aty, shkon në rrjet, Rafael Duamene! Shkarko aplikacionin TIBO, regjistrohu dhe shiko FALAS. Dinamo Batumi Tirana, live në MCN 24, ekskluzivisht në kanalin numër 3 në TIBO. Egnatia, Ararat, Armenia, live në MCN TV. Kanali numër 4 në TIBO.